Përshëndetje, mirë se erdhët, mirë se po takohemi të dashur miq. Ja jemi së bashku përsëri me temën e radhës dhe kemi një temë shumë interesant, vazhdimësia asaj çka e kishim më herët. Kjo është nga Stefan Borni, pra, është tema 17 dhe nga lajmi 3 engjëjve. The Smoke of Babylon's Torment, apo tymi i mundimit të Babilonisë. Dhe dëshirojmë të prezantojmë, të ripërsërisim lidhje me librin gratis, falas për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, konflikti i madh, pra në Facebook, në TikTok, Bashkia Adventiste Kosovë, TikTok Jezusi po vjen, apo njësoj Bashkia Adventiste është telefoni, WhatsApp dhe Viber, pra mund të jeni të lirë ta e porositni, është gratis, është falas, gjithashtu kemi edhe një bestseller tjetër, i cili është duke shku shumë mirë, 10 urdhërimet e Zotit nga i nderuari Loren Vade, bestseller i shtypur, i botuar në shumë gjuhë të ndryshme, gjithashtu japim falas, pra mos hezitoni, mund ta porositni të dy librat së bashku apo njërin, është konflikti i madh dhe 10 urdhërimet. Sipas dëshirës, dhe tani bëjmë lutje dhe për momentin e kthejmë kënej që të bëjmë lutje së bashku, ju përshëndesim kështu dhe i lutem kudo që jeni, bëjmë lutje së bashku. O Zoti i Madh Gjithëpërshtetshëm, dera lavdia takon ty. Faleminderit për fjalën tënde, për Biblën që e kemi në gjuhën shqipe. Na udhëheq o Zot, drejton, na mbroj, na pri. Të lutem o Zot, ti je autori dhe ti je shpëtim dhënësi, i e rruga, jeta e vërteta. Të lutem ti fol, udhëheq o Zot, beko dhe na ndihmo të kuptojmë atë se çfarë është vërtet, çfarë Bibla thot dhe çfarë është vërtet vullneti yt. Bekoj të dashur tonë, familjet tona, beko jetat tona, shëndetin, fëmijët, kohën, bekoj financat të mëdhej dhe të vegjël në rrethin ton, dhe ti o Zot udhëheq ta uzona sipas vullnetit tënd, në emrin të Atit, Birit, Frymës së Shajt, për gjithmonë. Amen. Amen. Pra, e kthejmë tani prapë që mund të shikojmë atje slajdet dhe ilustrimet, vargjet, dhe ju lutem që të lexoni Biblen, sepse ajo ka të gjitha përgjigjet, dhe ne vazhdojmë me engjëllin e tretë, në herën e fundit me temën që e kem nga zbulesa 14:9 deri 11, ju kujtohet është lajmi i engjëllit tretë, i cili thot një engjëll i tretë shkoi pas tyre duke thënë me zë të madh: nëse ndonkush adhuron bishën dhe figurën e saj dhe merr damkën mbi ballin e vet ose mbi dorën e vet, do të pi edhe ai nga vera e zemrimit të Perëndis që është derdhur e përzier në kupen e zemrimit të tij, dhe do të mundohet me zjarre shufur përpara engjëve të shenjtë dhe përpara qengjit. Dhe tymi i mundimit të tyre ngjitet në shekuj të shekujve, dhe nuk do të ketë prehje ditë e natë ata që adhurojnë bishën dhe figurën e saj dhe kurdo që merr damkën e emrit të saj. Pra, ky është lajmi i engjëllit tretë dhe ne kemi të bëjmë me të, kurse tema tani është të shpjegojmë se çfarë do të thotë në shekuj të shekujve. Bibla shpesh e përmend këtë term, dhe çfarë ajo vërtet mendon kur thot në shekuj të shekujve. Vargu i cili thot ai do të mundohet me zjarr dhe shufër në pranit të engjëve të shenjtë dhe në pranit të qengjit, dhe tymi i mundimit të tyre ngjiten në shekuj të shekujve, dhe ata do të adhurojnë bishën dhe shëmbëltyrën e saj, dhe kurdo që merr damkën e emrit të saj, nuk kanë pushim natë e ditë e natë. Kurse te Mateu 24, 25, 21, thot, atëherë ai do të thot atyre,
që janë në të majtë. Largohuni nga unë të mallkuar në zjarrin e përjetshëm, të përgatitur për djallin dhe engjëjt e tij. Pra, ekziston djalli, ky zjarri i përjetshëm, i cili është përgatitur për djallin dhe engjëjt e tij, por jo për njerëzit. Kemi kujdes. Pra, në fund flaka do të bjen dhe do të përpi, thot Biblia, Satanën, shejtanin, engjëjt e tij, mjerisht edhe shumë ata që ju kanë bindë dhe kanë vepru ashtu si nuk duhet. Mateo 25:46 thot, dhe këta do të shkojnë në mundim të përjetshëm, por të drejtit në jetën e përjetshme. Pra janë dy grupe, në fund do të janë dy grupe, të gjitha kombet e kombësit, të gjitha religionet, do të janë vetëm dy, ata për jetën e përjetshme dhe ata që nuk do të janë për jetën e përjetshme. Zbulesa 20:10 thot, djalli që i mashtroi njerëzit, u hodh në liçenin e zjarrit dhe të shufurit, ku janë bisha dhe profeti i rem. Dhe do të mundohen ditë e natë në shekuj të shekujve, thot Zbulesa 20:10. Pyetja thelbësore është, a do të mundohet djalli dhe të ligjit, pra njerëz e dopt, njerëz që se kanë pranuar dhe besu Zotin, përgjithmonë, në shekujt e shekujve. Kjo është ajo që duke se thot teksti, por le të hedhim një veshtrim më të afërt. A thot vërtet ashtu, përgjithmonë në shekujt e shekujve? Çfarë Biblia mendon për atë se kur e thot ashtu? Çfarë është zjarri i përjetshëm? Zjarr dhe shufur nga Zoti, nga qielli dhe tymi ngritet. Në fund, Jerusalemin e ri, qytetin, do ta sulmoj anmiku dhe djalli, pra me ushtrinë e tij, të demonëve dhe njerëzve të cilët e kanë refuzuar shpëtimin, por çfarë thot? Çfarë është ky zjarr? Lexojmë tek Zanafilla 19:24-28, thot, pastaj Zoti bëri të bjerë shufë dhe zjarr mbi Sodome dhe Gomorën nga Zoti nga qielli. Pastaj ai, kush? Abrahami, shikoi drejt Sodomës dhe Gomorës dhe drejt gjithë tokës së fushës, dhe ja tymi i tokës ngritej si tymi i një furre. Pra, janë dy qytetet të cilët u shkatruan në kohën e Abrahamit, që quhen Sodoma dhe Gomora. Pse? Biblia e shpjegon. I djegur me zjarr të përjetshëm. Dhe Biblia e shpjegon, një varg i mrekullueshëm dhe shumë me vlerë dhe me peshë. Pse? E tregon vërtet prapavin e të gjithë kësaj. Juda, pak para zbulesës gjendet libri Judes, ka vetëm një kapitull, vargu 7, thot, si Sodoma dhe Gomora dhe qytetet përreth tyre në një mënyrë të ngjashme me këto, pasi i u dhan imoralitetit seksual dhe u ndoqën nga mishi i huaj, janë dhënë si shembull duke vuajtur hakmarrjen e zjarrit të përjetshëm. Pyetja, Sodoma e Gomora, a janë duke u djegur sot akoma? Jo. Por, çka është pyetje? Është pyetje se ata, ky qytet mon nuk u rindërtu, u djeg dhe mon nuk ekzistojnë këto dy qytete, pra Sodoma dhe Gomora. Ashtu do të jetë edhe në fund ata që e kanë refuzuar Zotin, fjalën e tij, ligjin e tij, të cilin Zoti e shkroi me dorën e vet. Pra, ashtu sikur Sodoma dhe Gomora u dhan pas imoralitetit seksual dhe ndoqën dëshirat e tyre. Këta janë ata që pra nuk u shkatruan dhe e humben. Qytete që nuk u ripërtrin më. I shëndruar në hi, pra Sodoma dhe Gomora u shëndruar në hi, dhe nuk u ripërtrin, nuk u rindërtuan më. Asnjëherë kur në histori. E dyta Pjetrit 2:6 thot, dhe i shëndroi qytetet e Sodomës dhe të Gomorës në hi.
i dënoi me shkatrim duke i bërë shembull për ata që do të jetojnë pabesisht më pas. Pra, Sodoma e Gomora, po na shpjegon Biblia, që janë shembull i atyre që do të jetojnë pabesisht dhe do të dënohen me shkatrim, ashtu siç u dënuan Sodoma dhe Gomora. Zoti është zjarr që përpin. Zoti është zjarr që përpin, është shumë me rëndësi të kuptojmë këtë. Levitiku, ligji për trirë, kapitulli 4, vargu 23-24 thotë kështu. Keni kujdes që të mos harroni besinë e Zotit Perëndis tuaj, që ai bëri me ju, dhe të mos bëni për vete një shëmbëltyr të gdhendur në formën e çdo gjëje që Zoti Perëndia juaj ju ka ndaluar. Sepse Zoti Perëndia juaj është një zjarr që konsumon një perëndi xhelos. Pra, Zoti është një zjarr që konsumon një perëndi xhelos. Perëndia është zjarr që konsumon. Kjo është me rëndësi të kuptojmë. Pse? Sepse Zoti e don njeriu, po nuk e don gabimin, mkatin. Çfarë është mkati? Idhujtaria, krenaria, lakmia, gënjeshtra, xhelozia, ajo çka është jashtë 10 urdhërave. Hebrejnë 12:28-29 thotë. Prandaj, me qenë se po marrin një mbretëri që nuk mund të tronditet, le të kemi hir me anë të cilit mund t'i shërbejmë Perëndis në mënyrë të pranueshme me nderim dhe frikë të shajt, sepse Perëndia është një zjarr që konsumon. Pra, e njëjta përshkrim, i njëjta ide, do me thënë, Zoti është i shejt dhe asgjë jo e shejt nuk mund të qëndroj para ti, andaj ajo fuqia e ti e djeg atë çka nuk është e mirë. Lavdia Perëndis është zjarr. Ju dini se dhe fryma shejt në formë të zjarrit erdh tek Veprat e Apostujve kur ashtu në Pentakost, sipas premtimit të Zotit që u mbushën me fuqi. Fryma shejt erdh në formë të zjarrit. Ekzodi 24:15-17 thot, pastaj Mojsiu u ngjit në mal dhe në një re e mbuloi malin. Lavdia e Zotit qëndroi në malin Sinai dhe reja e mbuloi atë 6 ditë. Dhe ditën e 7 ai thiri Mojsiun nga mesi i res. Prania e lavdisë së Zotit ishte si një zjarr përvlues në majet të malit në syt e bijve të Izraelit. Deti i qelçit i përzier me zjarr. Zbulesa 15:2 thot, dhe pash diçka si një det qelçi të përzier me zjarr. Dhe ata që kishin fitoren bishën mbi shëmbëltyrën e saj dhe mbi damkën e saj. E kemi shpjegu çfarë është bisha, kush është bisha, janë dy bisha, damka dhe numri i emrës të saj, duke qëndruar mbi detin e qelçit, duke pasur harpat e Perëndis. Të ligët janë të përpi, katarët do të përpihen dhe nuk do të ekzistojnë më. Pra, nuk do të digjen java, me muja, me vite, me shekuj, të shekujve, por do të përpihen, do të bëhen hi dhe pluhur. Malakia kapitulli 4 vargu 1 edhe vargu 3 thot kështu, sepse ja po vjen dita që digjet si një furr dhe të gjithë krenarët, po të gjithë ata që bëjnë paullsi, do të janë si kashta. Dhe dita që po vjen do t'i djeg ata, thot Zoti i ushtrive. Pra, flaka do t'i djeg të gjithë ata që nuk do t'i bindin Zotit. Që nuk do të lër as rënj as deg, do t'i shkullin të likt, sepse ata do të janë hi në shputat e këmbëve tuaja, ditën që une do t'a bëj këtë, thot Zoti i ushtrive. Dhe zbulesa 20, kapitulli 20, vargu 9, thot,
ata unë gjiten në gjërsinë e tokës dhe rrethuan kampin e shejtorëve dhe qytetin e dashur dhe zjarri zbriti nga Perëndia, nga qielli dhe i përpiu. Ja. Jerusalemi i ri, edhe i parës pak ma herët ishte edhe ky, i njëjti ilustrim, kur do të zbret nga qielli, anmiku do thot, po ne jemi më tepër se ata, ne mund ta sulmojmë dhe ta zaptojmë qytetin e artë Jerusalemi. Atëherë, por natyrisht kjo do t'jetë e shkurt, sepse do t'bjen flaka nga qielli dhe do t'i përpi. Mateu 13:4 thot, dhe ndërsa mblidh e disa fara ranë për gjatë rrugës, dhe zogjit erdhen dhe hëngrën, nga e cila nuk ka ringjallje. Pra, cila është lista, e kemi thënë, është ringjallja e parë dhe ringjallja e dytë. Pas ringjalljes së dytë, nuk ka më ringjallje të tretë, sepse çdo gjë ka përfundu rreth planetit tonë. Zbulesa 21:8 thot, por frigacakët, jo besimtarët, vrasësit, e neveritshëm, kurvarët, magjistarët, i dhujtarët dhe të gjithë gënjeshtrat do të kenë pjesën e tyre në liçenin që digjet me zjarr dhe shufur, që është vdekja dytë. Pra, është vdekja parë, ringjallja kur vdesim, dhe kur Jezusi vjen, ai do të na ringjall. Ne që nuk jemi gjallë, por kemi vdekur, që e kemi pranu, e pastaj është 1000 vjeçari, mileniumi, dhe pas asaj, pra, është zbritja e qytetit të ri Jerusalemit dhe përpirja vërtet zhdukja e atyre anmikut dhe njerëzve të ligë. Të ligët, jo të drejtit, do të hidhen në zjarin e përjetshëm. Isaia 33:14-15 thot, mëkatarët në Sion kanë frikë. Frika i ka poshtuar hipokritët. Kush prej nesh do të jetë i hedhur në zjarin glabërues? Kush prej nesh do të banoj me djegje të përjetshme? Ai që ecën me drejtësi dhe flet drejt, ai që përçmon fitimin e shtypës, që bën gjeste me duar duke refuzuar rishvetet, që i mbyll veshët nga dëgjimi i gjakderdhjes dhe i mbyll syt nga shikimi i së keqes. Pra, edhe një herë e konkludimi, në fund të mileniumit, Satanai, shejtani, djalli më në fund do të jetë i shkatruar, ai do të provojë të sulmojë qytetin Jerusalemin e ri, toka do të digjet nga flaka, do të bjen flaka nga qielli dhe do ta përpi. Aleluja, këtë e presim me padorim. A do të vuaj Satani dhe të ligët të njëjtën gjatësi. Luka 20:12, 47, 48 thot, dhe ai shërbëtor që i dinte vullnetin e zotërisë së tij dhe nuk u përgadit ose nuk veproi sipas vullnetit të tij, do të rrihet më shumë goditje. Por ai që nuk e dinte, por bëri gjëra që meritojnë goditje, do të rrihet më pak, sepse kujt do t'i është dhënë shumë, do të kërkohet shumë, dhe kujt i është besuar shumë, do t'i kërkohet më shumë. Pra, secili do të jem të gjykuar sipas veprave tona, ashtu. Dhe në fund flaka do e bjen nga qielli dhe do i konsumoj anmikun dhe të ligët, pra ata që nuk e kanë pranu shpëtimin. Që të gjitha mundësit që ta e pranojnë, i kanë kthy kokën, e kanë bë zemrën guri dhe nuk kanë desh ta hapin zemrën e mendjen, ta e pranojnë Jezusin dhe veprat e tija. Zbulesa 20:13 thot, deti i dorëzoi të vdekurit që ishin me të, dhe vdekja dhe Hadesi dhe varri, Hadesi apo varri, i dorëzuan të vdekurit që ishin në ta.
dhe ata u gjykuan secili sipas veprave të tia. Zoti pra është i drejtë dhe ai nuk vepron në mënyrë pa drejtë. Përkundrazi është dashuri dhe pret që të kthehemi tek ai. A do ta meritonte një mëkatar i zakonshëm të njëjtin dënim si Adolf Hitleri? Ju e dini kush është Adolf Hitleri? A do të ishte drejt që një gjykatës të ndëshkonte një shkelje të rregullave të trafikut me vrasjen në të njëjtin dënim? Natyrisht që këto nuk janë gjëra të njëjta, janë shumë larg njëra tjetrën, janë gabime dyjat, por kanë peshë të ndryshme. Por çfarë ndodh me përgjithmonë apo në shekuj të shekujve? Zbulesa 20:10 thot: Djalli që i mashtroi u hodh në liçenin e zjarit dhe të shufurit ku janë Bisha dhe profeti i rrem, dhe do të mundohen ditë e natë në jetë të jetëve. Pra, pas ardhjes e Jezusit, me ardhjen e Jezusit do të ringjallen, do të jetë bashkimi familjar, njerëzit e drejtë. Pra, angjuj do të vinë pranë varrit të secilit i cili e ka pranuar shpëtimin e Zotit dhe do t'i bashkoj familjen, ja këtë familje, babë dhe nën dhe gocë, pra hapet varri dhe del çuni i tyre dhe bashkohet me prindërit e tij, e tani së bashku engjulli përcjell në re në takim me Zotin Jezus. Isaia 34:9 dhe 10 thot: Përrenjt e tij do të shndrohen në katran dhe pluhuri i tij në shufur. Toka e tij do të bëhet katran që digjet. Nuk do të shuhet as natën as ditën, tymi i tij do të ngjitet për jetë, nga brezi në brez do të mbetet i shkret, askush nuk do të kaloj nëpër të përjet. Si shprehje hebraike, ashtu edhe greke i referohen një periudhë të gjatë dhe të përcaktuar kohore. Po zjarri shuhet përfundimisht. Shprehja në zbulesën 20:10 thot fjalë për fjalë. Deri në shekujt e shekujve, në spanjollisht përkthehet por los siglos de los siglos. Pra, ky moment i mrekullueshëm ku do të jetë ringjallja e të drejtë, bashkimi familjar dhe bashkimi i familjeve të cilat e kanë pranuar Jezusin si Zot e Shpëtimtar, duke e pranuar Jezusin dhe duke bë me veprat e tia, duke pranuar sakrificën e tij dhe duke pranuar shpëtimin. Kurse i nderuari president dhe profesori teologjisë Alan McRae, pra president dhe profesori teologjisë dhjatës së vjetër në shkollën biblike të teologjisë në Pensilvani, në qytetin Hatfield, thot kështu: LXX përgjithsisht përkthehen fjalën olam me ajon, që ka në thelb të njëjtën gamë kuptimesh, se as fjala hebraike dhe as ajo greke nuk përmbajnë idenë e pafundësisë, tregohet si një fakt se ato ndonjëherë i referohen ngjarjeve ose kushteve që kanë ndodhur në një pikë të caktuar në të kaluarën. Ashtu edhe nga fakti se ndonjëherë mendohet se është e dëshirueshme të përsëritet fjala jo thjesht duke thënë përgjithmonë, por përgjithmonë. Alan McRae në libri i fjalëve teologjike dhjatës së vjetër, vëllimi 2, faqe 672-673. Kurse James Hope Manton dhe George Milgram shpjegojnë: në përgjithësi, fjala përshkruan atë nga e cila horizont nuk është në pamje, pavarësisht nëse horizonti është në një distancë të pafundme, apo nëse nuk shtrihet më tej se hapësira e jetës së një Cezari. Fjalori dhjatës së re greke
Londër, Holter edhe Sugrod, viti 1952, faqe 16, teksti është dhënë. A e pranon, e njeh dhe e do dhe i bindesh Zotit tënd, i cili sot është në shejtrore dhe ndërmjetëson për ne, para se që të ndodhë kjo tymi i Babilonisë. Në formulat e shumësit aion, kuptimi i aion bashkohet me atë të një periudhe të gjatë, por të kufizuar kohore. Në veçanti aion, në këtë kuptim nuk kupton kohën ose kohëzgjatjen e botës, do me thanë kohën e kufizuar nga krijimi dhe përfundimi. Në këtë pikë përballemi me faktin e jashtëzakonshëm se në Bibël e njëjta fjalë aion përdoret për të treguar dy gjëra që janë thellësisht të kundërta. Përkatësisht përjetësinë e Zotit dhe kohëzgjatësinë e botës, ky kuptim i dyfisht, të cilin aion e ndan me hebraishtën, olion tregon një koncept të përgjithësisë, të përjetësisë në të cilën përjetësia identifikohet me kohëzgjatjen e botës, thot i nderuari Gerhard Kittel në librin e tij, libri i fjalëve teologjike Dhjatës së Vjetër, Vëllimin 1, faqe 202. Satanai do të digjet, aleluja, lavdi Zotit, kjo është lajm i shkëlqyshëm, dhe këta e presi me padurim. Kur them, thot pastor Stefan Borni, do të dua përgjithmonë, do të thot për një periudhë të përcaktuar derisa vdekja ta ndan. Apo jo, të gjithë që jemi martuar e kemi dhënë betimin se do jemi përgjithmonë bashk derisa vdekja na ndan. Satani do të bëhet hi dhe nuk do të jetë më, kështu që nuk mund të digjet përgjithmonë. Ezekieli 28:18-19 thot: ti i ndote shejtoret e tu me morin e pallësive të tua, me pallësin e tregtisë sate, prandaj nxora zgjar nga mesi yt aj të përpiu. Dhe të shndrova në hi mbi tokë, në syt e të gjithë atyre që të panë. Të gjithë ata që njihnin midis popujve janë të habitur prej teje, je bërë një tmerr dhe nuk do të jesh më përgjithmonë. Rënja dhe degët do të digjen dhe do të bëhen hi. Dhe Malakia, libri i fundit dhe kapitulli i fundit Dhjatës së Vjetër, kapitulli 4, vargu 1-3 thot, sepse ja po vjen dita që digjet si një furr, dhe të gjithë krenarët, po të gjithë ata që veprojnë ligësisht, do të jenë si kashta. Si kashtë, dhe dita që po vjen do t'i djeg ata. Thot Zoti i ushtrive që nuk do të lë as rënj as deg. Por që ju keni frikë nga emri im, do të lind dielli i drejtësisë në shërim të krahët të tij, dhe ju do të dilni, do të shndroheni si viça të ushqyer me gji. Do të shkelni të ligët, sepse ata do të janë hinën shputat e këmbëve tuaja, ditën që unë do ta bëj këtë, thot Zoti i ushtrive. Sa gjatë do të vuaj djalli? Levitiku 16:7 thot: ai do të marrë 2 cjap dhe do t'i paraqes para Zotit në hyrje të çadrës së mbledhjes. Dhe kur të ketë mbaruar shtyren në vendin e shenjtë, tabernakuli e takimit dhe altarin, do të sjellë cjapin e gjallë. Aroni do të vërë të dyja duart e tij mbi kokën e cjapit të gjallë dhe do të rrëfej mbi të gjitha pallësitë e bijve të Izraelit dhe të gjithë shkeljet e tyre. Në lidhje me të gjithë mëkatet e tyre, duke i vendosur ata mbi kokën e cjapit, dhe do të dërgoj në shkretir me anë të një njeriu, do të mbaj
mbi vete të gjithë pallësitë e tyre në një tokë të pabanuar dhe ai do të lirojë të sjapin në shkretir. Të ligët u shfarosën për mëkatet e tyre në ditën e shklyrjes, vetëm mëkatet e falura u vendosen mbi sjapin e shklyrjes. Levitiku 23, 29, 30 thot, sepse çdo person që nuk është i pikëlluar në shpirt në të njëjtën ditë do të shfaroset nga populli i tij. Dhe çdo person që bën ndonjë punë në të njëjtën ditë, ai person unë do ta shfaros nga populli i tij. Dëshmi e Ellen White. Lexojmë një citat, i cili thot, pastaj pash frone dhe Jezusi dhe shejtorët e shpenguar u ulen mbi to, dhe shejtorët mbretëruan si mbretër dhe prifterin për Perëndin, zbulesa 24, Krishti, Jezus, në bashkim me popullin e tij gjykoi të ligët e të vdekurit, duke krahasuar veprimet e tyre në librin e statutit. Fjala e Perëndisë dhe duke vendosur çdo rast sipas veprave të bëra në trup. Zbulesa 20, 11, 12. Pastaj ata u ndan të ligëve pjesën që duhet të vuaj sipas veprave të tyre, para Korintasve 6:2, edhe zbulesa 20, 11, 12. Dhe kjo, vazhdon Ellen White, u shkrua kundër emrave të tyre në librin e vdekjes. Edhe Satanai dhe engjëjt e tij u gjykuan nga Jezusi dhe shejtorët, e 2 Korintasve 6:2-3, a nuk e dini se ne do të gjykojmë botën, thot vargu te 2 Korintasve 6:2-3. Ndëshkimi i Satanait ishte shumë më i madh për sa i përket kohëzgjatjes se sa ai i atyre që i kishte mashtruar. Vujtja e tij do t'i kalonte aq shumë të tyrët sa nuk mund të krahasohet me të, si sot zbulesa 20:10, pasi të gjithë ata që i kishte mashtruar dhe kishte vdekur Satanai do të jetonte dhe do të vuante edhe shumë më gjatë. Early Writing apo shkrimet të hershme, faqe 290. Posh, vazhdon citati, që disa u shkatruan shpejt, ndërsa të tjerët vuajten më gjatë. Ata ndëshkuan sipas veprave të bëra në trup, e 2 Korintasve 5:10, disa konsumonin shumë ditë dhe për sa kohë që një pjesë e tyre nuk u sëmoi, gjithë ndjesia e vujtjes mbetej. Engjulli tha, krimi i jetës nuk do të vdes. Zjarri i tyre nuk do të shuhet për sa kohë të ketë grimcen më të vogël që ai mund të hajë. Satani dhe engjëjt e tij vuajten gjatë. Satani mbajti jo vetëm peshën dhe ndëshkimin e mëkateve të tij, por edhe mëkateve të ushtrisë së shpenguar, të cilët ishin vënë mbi të, dhe ai duhej të vuante gjithashtu për rënimin e shpirtave që kishte shkatruar, pastaj parë se Satani dhe e gjithë ushtria e ligë ishin shkatruar dhe drejtësia e Perëndis ishte përmbushur pika kyçe, dhe të gjithë ushtria engjëllore edhe të gjithë shejtorët u shpenguan me zë të lartë than amen. Engjulli tha, Satania është rënja, fëmijët e tij janë degët, Malakia 4:1, ata tani janë shkatruar rënjë e degë. Ata kanë vdekur një vdekje të përjetshme. Ata nuk do të kanë kur një ringjallje dhe Perëndia do të ketë një univers të pastër, shkrimet të hershme apo early writing në faqe 293-294. Veprimi i çuditshëm i Perëndis. Isaia 28:21 thot, sepse Zoti do të ngrihet në malin Perizam, ai do të zemrohet si në luginën e Gibeonit,
që ai do të mund të bëj veprën e tij të mrekullueshme, të çuditshme dhe të kryej veprën e tij të pazakontë. Zjarri bie mbi tokë sipas Zbulesës 20:7 deri në 10, sepse të ligët do të shkatërrohen jashtë qytetit. Pastaj sipas Zbulesës 21:3 deri në 5, Perëndia premton të bëj gjithçka të re. Pra, edhe një herë skemen e shohim, është ardha e Jezusit, ringjallja e parë, adventi pra, andaj jo rastisht ne quhem adventist, sepse presim ardhen e Jezusit, mandej mileniumi apo 1 vjeçari dhe ringjallja e dytë, zbritja e qytetit të ri Jerusalemit dhe shkatrimi i satanait dhe të ligjve apo të ligve. Për mëkatarin, kudo që të gjinde Perëndia ynë është një zjarr që konsumon. Hebrejve 12:29, në gjithë ata që i nështrojnë fuqisë të tij, fryma e Perëndisë do ta konsumojnë katin. Por, nëse njerëzit kapen pas mëkatit, ata identifikohen me të. Atëherë lavdia e Perëndisë e cila shkatron mëkatin, duhet t'i shkatroj ata. Jakobi pas natës së tij të mundjes me angjëllin thiri, e kam pa Zotin Perëndin ball për ball dhe jeta ime është ruajtur. Zanafilla 32:30, Jakobi kishte qenë fajtor për një mëkat të madh në sjelljen e tij ndaj Esaut, ndaj vllaut të tij, por ai ishte penduar. Shkelja e tij ishte falur dhe mëkati i tij ishte pastruar. Prandaj, ai mund të duronte zbulesën e pranisë së Perëndisë, por kudo që njerëzit vinin para Perëndisë, ndërsa me dashje e ushqenin të keqen, ata u shkatruan. Në ardhin e dytë të Krishtit, pra në advent, të ligët do të konsumohen me frymën e gojës së tij dhe do të shkatrohen me shkëlqimin e ardhjes së tij. E dyta Thesalonikasve 2:8, drita e lavdisë së Perëndisë që u jep jetë të drejtëve, do t'i vras të ligë. Disa jo fejtë, kujtohet se cili libër është ky, apo biografia e dashurisë, e në kalume disa herë kemi citu, faqe 107 dhe 108. Andaj Jezusi thot, nëse me doni, zbatoni urdhërimet e mia, dhe urdhërimet e mia nuk janë të rënda. Të dashur vëllezër dhe motra, të dashur miq, dashamir të Zotit, dashamir të fjalës së tij, derisa është koha e mëshirës, Jezusi na thret që të vim tek ai, të pranojmë atë për Zot e shpëtimtar, të pendohemi dhe të na vesh me robën e tij dhe të pastër dhe të na merr në ringjalljen, në advent, në ardhjen e tij dhe të pranojmë sakrificën, durët e tija që pëjshojmë tani këtu përpara, që janë gozhdu për ne dhe gjaku që është derë dhe fustani i bardhë. Falenderojmë Zotin për kohën e mëshirës dhe ftojmë që të gjithë që nuk e keni pranu Jezusin, një lutem ta e pranoni dhe mos t'ja falni dakikin sepse Jezusi është duke ardhur. Ju përshëndesim dhe mirë mbetshin dhe herën e ardhshëm. Zoti ju bekoft.